Përshëndetje nderuar dëgjues të Radio Rash News 24. Përshëndetje dhe ju teleshikues, të cilët përmes virtualitetit keni mundësinë të na ndiqni në podcastin Çështja është. Unë jam Aleksandër Çipa dhe të ftuarin e radhës në Çështja është kam kolegun, mikun dhe një nga emrat e njohur të kontributit për kulturën, dhe kryesisht për shërbimin ndaj atësaj që unë e quaj fundamenti kulturologjik i familjes nderuar dhe të shquar Keko. Është Ilir Keko me mua. Ilir është një koleg të cilin në fillim të viteve 90 shtypi Shkruar Shqiptar e evidentoi për shkak të ciklit të intervistave që publikoi në të përditshme në koha jon, e cila ishte në atë kohë një ndër gazetat më të rëndësishme të Shqipërisë. Në fakt, jo vetëm përmes këtij kontributi, por përmes lidhjeve dhe kryesisht devocionit që Iliri ka për evidentimin publik të fundamentit kulturologjik të familjes Keko. Të dy prindërve të vetë të nderuar dhe të shquar, artistë të cilët kanë merituar gjithë honoret e rëndësishme kombëtare, Çamfize Keko, kineaste dhe regjizore e famshme, dhe Endri Keko, por në të njëjtën kohë edhe vllai i poetit, shkrimtarit, gazetarit dhe një nga publicistët më të spikatur të periudhës së viteve 90 dhe më herët, Teodor Keko. Ilir, është kënaqësi që së bashku jemi në podcastin Çështja është. Kënaqësia është ime. Dua ta nis bisedën me ju pikërisht nga ky fakt, që ka të bëjë me gjenezën, por jo gjeneza në pikpamjen gjeneologjike të fjalës, por gjeneza kulturore. Familia juaj ka lënë një fundament të jashtëzakonshëm në disa lëmi të artit, kulturës dhe kinematografisë shqiptare. Duket sikur këta atribut më herët e kishte një institucion që nuk ekziston më, Kinostudia. Çfarë bëhet me arkivën e kontributit familjar të veçanërisht të dy prindërve këtu? Për hir të vërtetës, pas viteve 90, ndryshoi gjithçka. Dhe në këtë gjithçka ndryshoi edhe përkujdesja ndaj arkivit që është memoria e atij institucioni. Nuk pati më asnjë lloj interesi me përjashtim të individëve të veçantë, të cilët për hir të vokacionit që kanë pasur për këtë problem kanë qenë të interesuar për të mbledhur apo për të sistemuar disa materiale të kineastëve, po flasim në rastin konkret për arkivin e filmit. Ndërkohë që institucionet kanë heshtur, sepse nuk dua që të them më shumë se sa kanë heshtur. Indiferenca ka qenë totale, jo vetëm për detyrimin e familjarëve që ato materialet të cilat janë sot, në rastin konkret në familjen Keko, duhet ishin në arkivin e filmit. E keni fjalë për kopje unike të punëve të realizuara nga regjizorja Çamfize Keko, për punë të realizuara nga regjizori Endri Keko? Unë kam gjithçka në shtëpi, falë skrupulozitetit edhe pasionit që ka pasur veti matë për t'i sistemuar. Ndryshe nga IM, e cila nuk mere me sistemimin e arkivit, ai e ka pasur pasion këtë punë dhe i ka sistemuar me dosjet veçanta të gjitha punët që ka bërë gjatë jetës t'i artistike, të cilat sot janë praktikisht në apartamentin ku ata kanë jetuar dhe ku vazhdoj jetoj unë. Por unë duhet kisha kopjet, po të flasim, domethënë, në kushtet e një shteti institucional. Të sinqertë edhe në kushtet e një shteti që institucional, që si e thatë juve shumë mirë. Sepse nuk është thjesht dhe vetëm detyrimi im për t'i mbajtur. Ai është vërtet i matë, i më, dhe unë jam pjestar i familjes dhe ka ndodhur që edhe unë jam i pasionuar pas kësaj pune dhe jam marrë me edhe me sistemimin apo gjetjen e materialeve të tjera të cilat nuk i kam pasur brenda dosjeve, por nuk është detyra ime. Unë kam bërë atë që kam bërë për prindrit e mi, ndërsa për regjizorët
ne që po flasim tani për regjizorin Endrik Eko, duhet ta kishim bërë institucionin. Institucion. Që nga Ministria e Kulturës, e po, por ke se çfarë thua. Fakti është që ja, sot jemi një ditë përpara 100 vjetorit. Për këtë, kjo është arsyeja pse unë preferova që podcastin çështja është sot ta kishim së bashku. Sepse mora ngasje pikërisht nga kjo datë kalendarike e 100 vjetorit të ditëlindjes së regjizorit Endrik Eko. Do të ishte shumë e rëndësishme. Gjeneratat largohen nga pikpamja kohore nga njëra tjetra. Dhe memoria shpesh, memoria publike në Shqipëri është me defekte të rëndësishme. Madje shpesh haresa në këtë vend shkakton drama. Unë dua të sill në vëmendje të gjusit dhe bashkëndjekësve tanë sot një profil të Endrik Ekos si kontribut jo vetëm në kinematografi dhe këtu në mënyrë të evidente shfaqet filmi i njohur Krevati i Perandorit, por kam parasysh kontributin e tij që fillon nga 52-shi deri në 79-ën në kinematografi dhe kryesisht në fushën e kinodokumentarit shqiptar, po dhe në disa zhanre të tjera të prodhimit audiovizit, të cilat në memorien dhe kontributin kulturor shqiptar zënë një vend veçantë për shkak se ato nuk kanë vetëm thjesht të rëndësinë e vlerës së artefaktit, por kanë edhe vlerën e artefaktit historik. Për këtë do doja që të sillje thjesht një qasjen tuaj jo nga pozita e birit, por më së shumti nga pozita e një dëshmitari më autentik në marrëdhënie me të. Po ju e përmendët, ja, sot jemi një ditë përpara 100 vjetorit të lindjes së kinastit të parë të kinematografisë shqiptare. Ky është një fakt që nuk mund të mohohet, që ai ka filluar punën në 10 korrik të vitit 1952 dhe në titrat e kinoditarit të parë figuron emri i tij si regjizor deri në vitin 1979 kur punoi. Dhe u largua nga klimtaria. Ndërkohë që për 100 vjetorin e tij nuk është kujtuar askush. Unë sigurisht kam pjesën time dhe jam i obliguar për të bërë gjithçka për të respektuar prindin tim, por besoj që këtë detyrim e ka edhe Ministria e Kulturës, jo vetëm për Timat. Unë mund t'ja plot raste për të cilët Ministria e Kulturës nuk është kujtuar ndonjëherë. Madje do të thoja që është selektive. Bën për dikë dhe nuk bën për 10 të tjerë. As për regjizorin Xhami Sekeko nuk është bërë. 90 vjetorin e saj e ka kremtuar në mënyrë të shkëlqyer Prishtina. Ndërkohë që ne kemi vetëm pak për të mos thënë vetëm atë regjizore. Mua më vjen keq të pohoj, domethënë sot që për te respektit që kanë njerëzit për krijimtarin, po flasim të tani të filmit artistik që është nëna ime, askush nuk ka respekt në Shqipëri për punën e një krijuese të vetme, që thatë edhe juve. Ndërkohë që filmat e saj sot shfaqen që nga Amerika, edhe pothuajse në të gjitha vendet e Evropës, në sallat më prestigjioze që kanë kinematekat. Ky është realiteti. Unë nuk jam, si të thuash, i mërzitur nga kjo, sepse unë jetoj në realitetin shqiptar. Por më vjen keq që njerëz të cilët kanë kontribute nuk respektohen dhe nuk vlerësohen nga institucioni. Ajo i më fal. Qoftë ajo apo ai, në gjallje i kanë marrë të gjitha vlerësimet. Sot mbetet kujtesa. Domethënë vetëm kujtesa. Ata nuk kanë nevojë për asnjë gjë. Lavdinë kanë marrë për zgjallje. E kuptoj. Është një moment vërtet që të vënë dilemat e ndërgjegjes publike. Dhe dilemat e ndërgjegjes publike në Shqipëri janë munguara në kuptimin masiv të fjalës.
për tek njerëz që kanë peshën specifike të vlerësimit të këtij kontributi dhe të kësaj meritokracie për kulturën dhe identitetin kombëtar shqiptar, brenga mbetet evidente në sy dhe natyrisht edhe në atë që mund të quhet pasimi i heshtjes pas asaj që artikulohet si konstatim. Unë duhet të bëj një pyetje më herët dhe tashmë vazhdon në opinionin dhe debatin publik të mbajnë dy qëndrime. Njëri është mohus për produktin kinematografik shqiptar të periudhës së para viteve 90 dhe tjetri natyrisht jo vetëm që është pohus, por mbetet në konsistencën për ta pasur një referencë të shëndetshme për trashëgiminë, për nivelin kulturor, atë profesional, regjisorial dhe kinematografik në tërësi. Ju si e keni përjetuar këtë debat që zhvillohet në Shqipërinë kryesisht të tranzicionit? Po, ta kalojmë pak me humor, si në çdo vend të botës edhe në Shqipëri ka të mençur edhe të marrë. Pjesa e të mençurve sigurisht e kuptojnë dhe vlerësojnë faktin që krimtaria është krimtari dhe përtej kohës kur është bërë, ajo mbetet e tillë, sepse po të mos ishte e tillë, nuk do vazhdonin të shfaqeshin sot filmat që janë bërë qoftë në kohën e Duçes apo të Hitlerit, apo të Stalinit, që mos përmendim emrat e tjerë, por po marrim edhe të kohën e Enver Hoxhës me që jemi në Shqipëri. Tani vim tek pjesa e të marrëve. Këta janë të gjithë ata të cilët do ngjereshin pa punë sot në qoftë se i matë dhe kolegët e ti nuk do kishin fiksuar në film në kohën e Enver Hoxhës, po e quhem, apo të socializmit, ato imazhe për të cilët ta thonë sot që të mos transmetohen. Po ju jap një shembull. Në vitin 1967, i matë ka realizuar dokumentarin në flak të revolucionit. Çfarë ndodhi në Shqipëri 33 ditë në kuadër të luftës kundër fesë. Nëse ai nuk do ta kishte realizuar atë dokumentar, për çfarë do flisnin sot në sesionet shkencore apo në për mbledhje solemne që organizohen për të demaskuar dhe denigruar kohën e komunizmit? Është i vetmi dokument. S'ka, është i vetmi, dokument që ata kanë për të shprehur mendimet e tyre sot. Ky është realiteti. Së vërtet. Kinematografia, aq më tepër ajo dokumentare, i ka shërbyer kohës, sepse edhe sot i shërben. Nuk mund të themi ne që sot filmi dokumentar nuk i shërben kohës. Problemi është që sa jemi ne në gjendje të bëjmë analiza duke pasur parasysh kohën kur janë realizuar, situatat politike, mundësinë që kanë pasur krijuesit për të realizuar dhe për të thënë ndonjë gjë që mund të thuaj, sepse më shumë nuk mund të thuaj. Dhe të gjitha këto më bëjnë domethënë që të mendoj që të mençurit mbeten të mençur gjithmonë edhe duhen respektuar për kurajon që kanë, që ngrihen edhe mbrojnë në rastin konkret kineman shqiptare. Kam parasysh këtu emra të veçantë që nga Piero Mirkani apo Mevlan Shanaj, të cilët janë promotorë të mbrojtjes së kineman shqiptare, me ato të mira dhe me ato të këqija që ka pasur, por në fund fare vlerësimin e bën spektatori. Fakti që filmat shfaqen, tregon, do më thënë që njerëzit i duan filmat. Ilir, rasti juaj është një rast unik, sepse ju jeni birë i dy prindrëve të cilët kontribuan dhe u investuan në të njëjtën fushë në kinematografi. Kur flasim për bashortët Gjamfize dhe Endri Keko, me njerë në kryohet asosacioni me çiftet e famshme të shkenstarve apo kontributorve në shkencë apo në kulturë në botë. Mari dhe Pierre Curie, në rastin tonë kombëtar duhet të themi, Gjamfize dhe Endri Keko në fusha të ndryshme natyrisht. Unë do doja që të ngacmoja thjesht me një pyetje. Si ka qenë ky raport midis tyre? Dy regjisorë të cilët kishin tipologjinë profesionale të ndryshme nga njëri tjetri. Gjamfize u investua në kinematografin dhe solli kontributin unik të saj për kinematografin, për filmin për fëmi, duke shënuar pse jo edhe kontributin e parë të filmit psikologjik të
le temi të psikologjisë moshore. Ndërkohë që Endri ishte një profil i pasvendësueshëm i dokumentarit, i filmit dokumentar dhe i zhanreve të tjera të këtij të kësaj gjinie. Si zhvilloi ky raport midis tyre? Ky le të themi diferencë, kjo diferencë midis mënyrës se si e ndërtonte veprën njëra dhe veprën tjetrën. Sandër, ata janë njohur në vitin 1950 kur rastësisht u gjendën në një listë për të vajtur dhe studiuar për kinematografi në Moskë. Dhe sigurisht atje edhe u lidhën njëri me tjetrin më pas. Dhe nga viti 1952, kur erdhën dhe filluan punë, Imat ishte regjizor, regjizori i vetëm në kinostudio, sepse kinostudio në atë kohë prodhonte vetëm filma kronikal dhe pak më vonë pasaj filloi me filmin dokumentar. Ndërsa Imë ka qenë regjizore montazhi. Dhe në montazh ajo, sepse edhe për atë mbaroi. Dhe në montazh ajo punoi deri në vitin 1964. Jo se nuk punoi më pas, por në vitin 1964 tentoi dhe realizoi një dokumentar, Tregim për njerëzit e punës. Ky është në filmografinë e tij dokumentari i parë i saj. Ndërkohë që Imat vazhdonte duke eksploruar, si thua, të gjitha zhanret e kinematografisë dokumentare. Dhe kështu vazhdoi deri në vitin 1971 kur për fat u kërkua që të realizohen 14 filma në vit dhe kur drejtoria e kinostudios mendonte se cilët njerëz do hynë në prodhim, ju mbetej një vend bosh, atëherë menduan dhe thanë, po marrim Xhamfise Kekon meqense bën një film për fëmijë dhe hajt le të bëhet një film për fëmijë. Po ai hajt le të bëhet një film për fëmijë nuk mbeti më me hajt. Sepse filmi për fëmijë u bë i detyrueshëm pastaj, më pas, çdo vit. Dhe deri në vitin 1985 kur ajo u largua nga krimtaria, realizoi 11 filma. Përveç dy filmeve që janë dokumentar o artistik përpara. E them këtë sepse ka shumë rëndësi momenti kur ajo u investua në filmin artistik për fëmijë. Dilema që të hy, të mos hy, ishte, si thua, shumë e madhe, por vendimtar ishte Imat, i cili i tha, ti duhet hysh dhe të qëndrosh tek filmi për fëmijë. Sepse eksperienca e tij në kinematografi i kishte dhënë gjithë të drejtën që të nuhaste më mirë se sa kushdo situatën dhe pozicionet e njerëzve. Viti 1971 kishte regjizor të konsoliduar në kineman shqiptar. Flasim për regjizor si Kristaj Dhamo, si Hysen Akani, filloi, domethënë ishte Viktor Gjika, ishte Dimitër Anagnosti, filluan disa regjizorë të tjerë. Pra ishte shumë e vështirë për një grua që të hynte. Dhe të konkuronte në thonjza me njerëz të cilët ishin bërë autoritete në kineman shqiptare. Megjithatë, ajo guxoi dhe për hir të vërtetës qëndroi në një krah apo në një rriesht me njerëzit, me këta krijues të cilët ishin më pas u bën personalitetet të kinemas. Pra, Imat ka pas rolin kryesor në këtë, si thua, pranim të saj për të hyrë në kinema. Ndërkohë që në familje, brënda mureve të shpis, ne funksiononim si këshilë artistik. Prej vitesh, kemi ndetur në dhomën e ndetjes, si thua, pas darke, dhe kemi diskutuar për filmat të ndryshëm që kemi parë, për skenar të ndryshëm që kemi pasë. Po Dori, Doris, jo vetëm si vëllai i madh, po Dori, çfarë mendimi, ke ishe shumë të mprek atë këndvështrimin kritik për filmat, merte pjesë në këtë diskutim? Shikon, ne kemi marë pjesë, por gjithmonë kemi respektuar mendimin e prindërve për shkak të eksperiencës që ata kishin. Megjithatë, nuk mund të them që nuk ka patur raste të
debateve, aq sa mund të bëhen. Pa. Por debatet gjithmonë i mati i mbyllte me pak humor dhe thoshte edhe mund të keni të drejtë. Një pyetje që lidhet ndoshta me filmin më të shumë diskutuar dhe shumë njohur në opinionin publik shqiptar. E kam fjalën për Krevati i Perandorit, që ka për regjisor Endri Kekon. A ka pas ndonjë diskutim më të posaçëm për këtë? Motivi i këtij filmi u besoi humor nga letërsia, nga vepra e poema e Dritro Agollit. Por thjesht mënyra se si u konstruktua kjo vepër kinematografike. Në fakt, i matë ka qenë i profilizuar në filmin dokumentar. Dhe po ta shikoni filmin Krevati i Perandorit, ju do të kuptoni një gjë, që filmi është xhiruar në mënyrë dokumentareske. Pra, nuk është një film klasik artistik. Kamera, ndryshe nga filmi artistik që vendoset dhe vjen aktori ke kamera, këtu është kamera që shkon mbas aktorit. Dhe fati i atij filmi që është një aktor i shkëlqyer si Pandi Raidhi, i cili t'i jepte të gjithë mundësinë për të lëvizur nëpër ato mjediset e pallatit brigadave dhe kamera e Petraq Lubonjës si është po aq e shkëlqyer, e cila e ndjek nga pas. Sigurisht që skenari mbi motivet e poezisë, se si ishte as poem tamam, Krevati i Perandorit t'i jepte dorë, dhe ata punuan bashkë me dritërojnë, me cilin kanë qenë shumë të afërt, dhe kanë bashkëpunuar në disa filma dokumentar. Kështu që ai e pati të lehtë për ta realizuar. Ajo që unë nuk kam kuptuar asnjëherë prej tij, sepse nuk e tha publikisht, ka qenë që vendosmëria e tij për të mos u kthyer më tek filmi artistik. Dhe ky është i vetmi film artistik që ai ka realizuar në jetën e tij. Artistike. Ky ishte filmi që i dha mundësinë të merrte një vendim. I pari dhe i fundit. I fundit. Nuk realizoi më. Ai ka realizuar, të themi, në mos gaboj tani, 68 dokumentar, me 10 kinoreportazhe, kinoditar, dhe ka edhe një film artistik i cili është Krevati i Perandorit. Po ky është i pari dhe i fundit. Do të bëjë një pyetje që mund mos ketë bëjë me shumë kureshtjen masive të publikut, por gjithsesi është lidhur me interesimin që ka një pjesë dhe kategoritë specifike të opinionit publik. Një nga pengesat dhe vështirësit më të mëdha për të ri updateuar krijimtarinë e artistëve të dekadave të shkuara, është përfshirja dhe transferimi i saj nga një nivel teknologjik në teknologjitë e sotme. Ekziston ky problem për arkivin kinematografik dhe atë dokumentar që zotroni ju në shtëpi për prej dy prindërve tuaj? Unë nuk kam në shtëpi arkiv filmik. Arkivi filmik ekziston në arkivin qendror shtetëror të filmit, por ky problem ekziston. Por shkak të interesit që kanë patur kinematekat e huaja për filmat e regjisorës Jean-Fise Keko, unë kam mundur të digitalizoj 6 filmat saj, sepse sot nuk mund të shkosh ti për të shfaqur filmat me pelikul. Me atë që është bërë atë. Aq më tepër që kushtet klimatike të arkivave tona nuk janë të tilla që ta ruajnë. Ka filma të cilët kanë degeneruar fare në pikpamje fizike dhe duhen restauruar në mënyrë urgjente. Por mundësit financiare të institucioneve, në rastin konkret të arkivit filmit, janë fare të pakta. Filmi Tom ka dhe shokët e tij është restauruar nga Libreria e Kongresit Amerikan, ai është filmi i parë që hapi edhe rrugën më pas, dhe unë pastaj me fal dashamirësve dhe miqve të regjisorës Keko apo dhe të kinemas shqiptare, kam mundur të gjej mundësit financiare për të restauruar 5 filma të tjerë, të cilët janë bërë në Izrael. Ka një cikël që vazhdon, është i hapur, pavarësisht nga rrjedhja e kohës. Cikli i evidentimit dhe i marrëdhënies që ka me
film dash si ndërkombëtar, produkti dhe krijimtaria e Gjanfizë Kekos. Në disa edicione të festivaleve ndërkombëtare kryesisht për filmi për fëmijë, ajo spikat Rishtazi si një regjizore me tipologji dhe me produkt i cili bën diferencë me produktin aktual dhe me atë të trashëguar. Çfarë ndjesie ju shkakton, jo vetëm në cilësinë e birit, por edhe të një intelektuali i cili është kujdesur dhe kujdeset jo vetëm për ruajtjen, për evidentimin dhe për sjelljen vëmendje të audiencave, por në mënyrë të veçantë edhe për ta transferuar nga njëri brez njerëzor tek brezi tjetër. Po çfarë të them unë, Mosander? Në kohën që filmi Tomka dhe shokët e tij është listuar nga këta të marrët që të mos transmetohet në Shqipëri, transmetohet në vitin 2020 nga kanali Turner Classic Movie në Amerikë, që është kanal i cili transmeton vetëm filma klasik të përzgjedhur nga gjithë bota, pra 78 minuta në një kanal televiziv me 40 milion shikues, shfaqet një film i cili prezantohet nga një regjizore nga më të njohurat gra e cila ka qenë kandidate për çmim Oscar. Pastaj janë më pas festivalet ndërkombëtare të cilët distributorët e tyre apo producentët kanë shfaqur interes, fal mentorit të saj që më duhet ta përmend, Mark Cousins, një kineast britanik, i cili e ka bërë pjesë të dy dokumentarëve nga më të njohurit me premiera në Cannes apo në Venecia. I pari është Historia e kinemas botërore të filmit për fëmijë dhe në të regjizorja Keko është pjesë me tre filma dhe cikli i dytë është Gratë bëjnë film. Prap me gratë e shquara të kinematografisë botërore dhe ka marrë 5 filma të saj të cilët i analizon në dokumentarin e tij. Pa folur këtu për evente të ndryshme siç janë festivalet që kanë seksionin e filmit klasik apo dhe interesin e kinematekave që nga Danimarka, Austria e me radhë. Dhe një pyetje të fundit, sepse kemi ezauruar minutazhin tonë në dispozicion. Më kujtohet një poezi e famshme e letra të mbritura pas vdekjes. Tashmë, dy prindrit tuaj janë amshim, por reagimi i audiencës dhe i ardashësve të tyre është në një udhëtim edhe të më pastajm. Ju çfarë dënie keni pikërisht me këtë reflektim që vjen, edhe kur ata janë amshim, por që vepra e tyre gjallon, dhe fiton simpati, jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Unë jam shumë i nderuar, nuk që jam pjesë e familjes Keko. Sigurisht nuk kam asnjë merit që kam lindur në një familje me mbiemër, por më pas i kam pasur të gjitha mundësitë, më shumë se sa të tjerët, siç ndodh zakonisht, që duke qenë fëmijë i prindëve me emër, porta hapet më kollaj se sa për dikë që nuk ka këtë mundësi. E rëndësishme për mua është që mbi emrin që më kanë lënë prindrit, unë ta mbaj të pastër. Dhe kaq mua më mjafton për të qenë i qetë me veten, me familjen time dhe me miqtë e mi. Faleminderit Ilir Keko. Të nderuar teleshikues, ishim së bashku në podcastin Çështja është. Morëm ngasje nga një in memoriam në 100 vjetorin e ditëlindjes së regjizorit Endri Keko. Në fakt, folëm për diçka më tepër, për atë që lidhet si një nevojë sot me përrikthimin ndaj referencave të produktit më të rëndësishëm të kulturës kombëtare dhe të lëmive që lidhen me trashëgiminë dhe identitetin ton kulturor. Faleminderit, miru takofshim javën e ardhshme.